Dola sot këtu sepse është një nga ditët më të shënuara të qeverisjes sime. Sapo kemi dakordsuar projekt ligjin për reformën e re të pagave dhe kemi sankcionuar Ezeza Bitbardh se në arkun e një viti paga mesatare në Republikën e Shqipërisë do të shkojë nga 563 euro që është sot në 900 euro. Ky është rezultat i të gjitha përpjekjeve, reformave, punëve të bëra për të ardhur në ditën që ta krijojmë këtë mundësi për shtëpinë tonë përbashkët dhe të mund të rishpërndajmë të ardhurat aty ku edhe me shumë të drejtë familjet e zakonshme shqiptare presin më shumë se sa në çdo gjë tjetër në arkën e buxheteve të tyre. Është shumë e rëndësishme për ne që të konstatojmë sot se sa e qëndrueshme është ekonomia jonë dhe se realisht kemi hyrë në një fazë të re të zhvillimit të saj, pavarësisht gjitha peripecive, pengesave dhe goditjeve të jashtëzakonshme që Shqipëria ka marrë dhe shqiptarët kanë marrë në vazhdim të disa krizave rreshtë.